Fui a tirar a posta, passo que a ciúda bugou, era? É dira, é ti? Mirëserdhë të mirë se na gjetë. Nami, nami, Rudi. Unë kam na vurla. Unë e pash Rudi e thot skenar. E, normal, normal. Sot çfarë do kemi? Sot do kemi gjitha nga pak do kemi pak vrasje, do kemi pak viktima, do kemi pak ringjallje, do kemi do flasim për lek, për shqiptar. Se dua ti të regjistroj gjitha momentet. Sa më pëlqen kjo zhurma fotos, më shumë është... Jo, be bura zhurma dhe njerë të lutëm, shko qa zhurme ka. Kur të bë foto duke si kur të vret, do më thë. Që më falj? E, për si ke qenë, më ha? Mirë, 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 qa të bëjmë? A i për endoj shqe të Champions League? I pash dë gjitha, absolutisht një dominim Gjerman nga Leverkusen, zbët fjallë. Special 3-0 me Lazio sa më thënë. 3-0 me Lazio, po. Mbaruarit. Ore un dje mora vesh që Spanja për herë të parë në Champions League ishte 5 ekipe. 5 ekipe. Nomi zi, domethënë me këtë skemat e reja. Kush ka pas? Jo, po pra, me këtë skem të re që fituesi Europa Ligës kalon, çfarë bëj ekipe? Çfarë bëj Spanja? Dominim spanjoll. Edhe Valencia fitoi kundër Monaco, kështu që u kualifikuan gjithë. Ne se nuk do të flasim vetëm për futboll, kemi shumë për të thënë. Absolutisht. Kemi një të ftuar sot. Kemi një të ftuar shumë interesante, në show në fakt do të na flasë për jetën e tij, për shumë gjëra të ndryshme. Për të gjitha dhe ndodhi në gazetarinë shqiptare e më gjerë. Tani? Hey, plake. Hej plake! O, e ke për hej mama ti. Po, hej plake! O plake! O plake! Qiko, pa qka se ati telefoni mund t'i mungojnë shumë gjëra, po cilësinet foljurit e ka spektakl, besoj. Kartu, amor, ku qaj mungojnë këti telefoni? Racist, që se është një zi edhe... E, oke, ma futëm e qik një Instagram. Pa tjetë, futu. Futu një se. Qa atë futu? Ha. Është me lexim gishti, nuk t'hap. Nuk mjev. Nuk mjev, se është kështu, po di që të përgjojnë. Po do një momenti që të marrë OnePlus 2 unë. Ishte drejt për drejt me kundër telefonit tim, po s'ka problem. Shku telefoni jotë, atëherë, në eksperienca që ke për gjithë shikues. Mos bleni OnePlus 1. Dakor. Shkurt. Qofse keni lek, bleni iPhone. Qofse s'keni, bleni tjera. Ose Samsung. Shumë e thjesht. Po edhe Samsung. Ishte ai momenti para një viti që Mateo do të investonte në një smartphone të mirë edhe në diskutime sipër po përfliteshin jo Note 3, jo Note 4, jo Samsungu, jo iPhone-i, jo BlackBerry, jo HTC-ja, jo ku diun se çfarë tham gjitha këto. Një ditë e bukur si një gjeni vërtet, del Mateo tha, "Pse ore tha, për 400 dollar shkreta mund të marrësh OnePlus 1 dhe plako, më beso, është gjëja më e mirë që ekziston trek. Super. Me të vërtet nuk është se ka një program Android besueshëm, mund t'ja instalosh se nuk ka një identitet, mezi e thash. Por që do ta shikosh që është një super telefon. Dy ditë të para. A balo alo. Ma jep qikla, ma jep qikla një të mbere këtë. A bo alo alo. Ty bën me alo alo me qatë. Vete, vazhdojnë, mën baterie, ja bon alo alo. Tëjse, Mateo, për shumull, është shumë i veçantë si telefon, nëse të shironi të amerni, sot mund të gjeni në trek për vetëm 30 dolar. 30? Ka bateri, ka kamer. Po, po, i ka gjitha. Kamera ka cilësore, nuk kusem për kamerën. Absolutisht, 14 megapiksel. Të nëzjersit e Pokemoni. Po, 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 edhe mund gjyrosh me 4K. Si ke kodin? Nuk e të regohet. Se, ke dhe të regohet? Po, 1, 2, 3, 4. A, oke, është si kudo? Po. Wrong pin, thot me i baru. Po, nuk një vgishti. A, është me gisht. Po të shpia, me gisht e kërë i dhe pulti. Me gisht është edhe pulti. Nisem, e gjepo, mëse përplas. Mëse përplas, se mësë të përplas ata, se do t'y paletën. Se nuk është si ata telefona, si televizor dhe vjetër që po e përplas një që punon në mirë? Jo, jo, nuk bënë ato njëse, se përflisht një për telefona. 4G, pra, ka AI, 4G ka dhe imi, jo, nuk ka 4G imi, që në cika. Dhe 4G në asiguronë sigurisht rjeti më i madhë në bot 4G, rjeti më i madhë 4G në bot. Absolutisht. Super oferta, super aplikacione dhe normalisht eventet ndryshme të organizuar nga Vodafone, kështu që mund të klikoni në Vodafone.al për të informuar për gjithçka të tillë. Tani kalojmë në rrjetet tona sociale, oferta dhe shërbimi jon për juve, ku mund të na ndiqni, targetoni dhe të informoni mbi gjitha. Fani topic. Pse? Po zhvap më. Është dvap. Çfarë do thuash ti që punon kondicioneri, ke ankesa kundrejt shefit? Jo, kondicioneri punon mirë, domethënë është ftof pak, ka grykët kondicioneri përballë. Ky është mirë. Gjitha e tjerë, po edhe ti e bë me djersë. Unë me djersë? Përveç se me djersë, nga që frym fort kondicionerit, kanë shku flokët kështu.
Po, më vjen berberi, jam bërë kështu. Jam bërë si ananas. Do të qovë verion velje, do pastrosh rrugë, do i mirë. Se i dhi plerat rrugëve. Ka hape me time. Mirë që plera ka rrugëve, da, po ka dhe për emisione ndryshme. Nejse, rikëthemi pak të tema që kemi për sot është shumë zyrtare. A përshkruani, ta bisi qani, këshu që ma dorën, pëse ma dorën këshuaj? Si pëse ma, shef më mje shu, pizzeroj që sytë. O s'ka qik probleme sytaj. Na përshkruani pra vendet që keni vizituar këtë verë dhe ndodhit më të qudishme që ju ka ndodhur. Së bashku me to, postoni dhe foto nga pushime tuaja në koment. Më të bukurat i gjeni sot për mbledhura në med.l. Në faqen të webit, pra med.l, dhe gjeni gjitha, thënë gjitha këto, hola! Hola, Tuna dhe Kozman. Hola, more. Hola, hola. Jo, sa e pashtë të lajmë, shkova unë konsultova, me isha me mirën lartë, shkova me Gertë, me mbëllësira me Lule. Fillove duke pytë, kush është nga një problematikë në punë, që të rrimë largë, ke brasysh? Mbajna me të mira, nga i 5.000 lek shefave, ashtë me kafe, me nga i pjetë madhe familjare. Unë atë e bëgjithmonë, kam një vitë që më pjetë madhe. Pse? Nuk ka kuptim, kur e bën shpesh, e? Shbër kotë. Për ty do të vlendet, bëje diçka tjetër, Mateo. E ke rritë shumë pjatën. Në i metër të toka ndej nga... Jo, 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 jo. Qa bëhet ma dhe toka dhe tua me qenë se në ndjekin live? Vazhdojnë me barë. Tjenë me barë. Janë me barë? Me barë që pijet, se mjellin barë. Ku është, exakt? Sa kalon, do më thënë, nuk e di sa kilometra nga i mara. Nga Qeparoj është nja 10 minuta. është 8 kilometra nga Qeparoj. Janë Tirana, po janë nga Borshë? Po jo, kam bon ndrim, kam bon ndrim. I ndrova aty, kam dhe një hotel, po nuk deklarohem që e kam unë. Njof, kam i shokun tim, edhe ka aji hotelin, del sigur e ka aji, letër e pagun aji, po është i imi në të vërtet. Me gjitha këmë. Nisë, jemi live? Po, të ma ka lëshu ma rogën. Se disha, e do ti? Nisë, se s'pona kuptojnë shumë njerës, që rëndë cika. Jemi në një lajmë mjaftë interesantë, shumë të bukur, që tregon që media është e lirë, që shefi gjithmonë të respekton, që shefi të do më shumë se qdo kusht tjetër, që ka parazit gjinore, parazit raciale, parazit qëtare, parazit... Që do thushti që njerëzit që punojnë media se janë mirë? Që do thushti njerëzit që punojnë media nuk janë mirë? Jo, nuk janë qetë, janë me stres, janë... Fare. Ato që janë paknaqur edhe mund vrasin. Po mi ma i vrau në Amerikë, është fakt, e din gjithë. Kush? Flanagan. Flanagan. Qëfar vrau për gjitha dhe si ditë? Qëfar vrau dy kolegë, një operator dhe një gazetare. Unë zef, nuk e dija shu ishe që në mjes, grosha ishe djekë se kishe folin telefon me vjerën, ishe që atje dhe i vrau ato dy. Kaqë. Pse e thua këshu lajmë? Pse të them, që të them? Me vrau, të të me me, e vrau. Ej, miqë, a i vrau! Shë pa parë, për vetëm 24.900 lek vrisni dhe ju dyko lek tuajit. Unë kam porositur dytër tani. Në mirë, në një televizion Amerikan, ka ndodhur që një nga kolegët i stresuar, i mërzitu, si shtatë dhe Mateo, përshka që ndryshme, ka vrar live dy kolegët e ti. Që që para lajmëroj, pra na e përdorën këtë lajmë, para lajmëroj gjitha ta që janë pas kamerave, në regji, e këshu me radhë, që nëse do të vazhdoni të acaroni Mateon me... Ma betet kota, do me thënë... Do mund të keni probleme me besnikur. Mund të vdesi. Roje. Po tani nuk është kuj lajmi në të vërtet për këta Amerikan, po lajmi që pasi i vrau, për të reguar psikopatin e ti, kështë në zirë një video. Kështë në zirë një video. E shë të mesh me të, e? Nuk e pash, po më fanë. Ku shef ti më burë, ti ke vrë nga gjindet. Po pra për ne. Po se shife e shme frikshme. Po që kështë thënë nga video, e? Unë jam Flanagan, e mbrapa do mbi historia. Historia dhe karike elektrike? Po, jo, jo, s'ka. Dhe nuk do e vrasin, ha? Nuk e vrasin karike elektrike. Nuk kam mundësi ta ekstradojnë me shtetë që lejo ta vrasin karike elektrike, ha? Po që do e bëngë këtit? Po, fësi në burg. Në burg, ha? I shkreti, gjuna. Apo, disa të vështirë e kushtet burgjit amerikane? Kush? Kushtet amerikane, po, Mateo, e shumë... Ku e diti që janë vështira? Se o, la duhet ke shqenë burg që ta dish që kushtet në burgjit amerikane? Shef dokumentar, arrova, më faq, ikim. Nise, ka që ishte dashur miq lajmi, Demi Lovato, Cook for the Summer. Ashtu është.
Mirë kam. Mirë fare. Thuaj pra fol. Çat flasë, shikojnë gjithë Vodafone, gjithë kanë Vodafone, shumë e thjesht. Vodafone.al, spotet vërtet për të kuptuar gjithë ofertat dhe shërbimet e Vodafone. Tani kalojmë në leximin e komenteve për temën tonë që ishte, siç e tha dhe Rudi në fillim, na shkruani ku i kaluat pushimet tuaja, na i përshkruani dhe na çoni edhe foto do t'i gjeni gjitha në met.al. Atëherë Granta Buçka thot mirëmbrëma Mateo dhe Rudi, është e përhershme Granta, nuk është se kam qenë në ndonjë vend të bukur këtë verë, thjesht në Durrës thot kalova pushime të bukura që uroj të përsëritem prap. Granta nuk është e nevojshme thjesht gjithmonë kaq e sinqert. Domethënë ti futesh dhe një mashtrim për qejf domethënë. Se edhe ne në Durrës ishim, thot kalova bukur. Po çka kanë gjithë tjerët që mashtrojnë? Asë në gjë. Ne un prap do të lexoj edhe këto që mashtrojnë. Oksana Kambiri thot përshëndetje Met, përshëndetje Çuna, pushimet e mia nuk kanë qenë wow. Kanë qenë pushimet qeta familjare dhe kemi kaluar këndshëm. Ndodhia ime më çuditshme ka qenë kur dola për të hedhur mbeturinë dhe përfundoi te koka e një voglushi rom i cili ishte brenda në kazan. Do kisha vdek 3 herë po ti kishte ndodhur gjë aty. Mateo je më i miri, me që shumica komplimentojnë vetëm Rudin, thot. Domethënë edhe kur mu komplimento se kanë komplimentuar shumica Rudin. Gjithsesi të falenderoj. S'ka problem. Joy Giorgio nuk do t'i lexoj sot ato që kanë komplimentuar Rudin. Po. Ta balancoj dhe unë, te. Prit se Rudi ka vendosur që shumtohet, po. Mos marri mas një loj komplimentit. Joy Jojo, në fakt... Ka vendosur natyra për informacionit. Ka vendosur natyra juaj arogante, arogante, gjeloza dhe smirusha. Qënë si ka? Ty rogat vazhdojnë, Rudi, mos u mërzit. Joy Jojo. Roga vazhdojnë, po në fakt, sa për i kam filluar dhe pres të shikoj vendet më pikante të italistot. E shef? E shef? Të shkosh në Itali dhe të shkruash akoma të trejat me të kjo do të thot dashurje vërtet. Dashurje vërtet. Adli Kola, përshëndetje Djema, thot. Okej, okay, pushimet këtë veri kalova në Kune. Kune? Kune, Kune? Kune. Kune? Nuk e di. Në qofë se dini ku e bie, thot. Nuk e di është. Kune Lezhës? Në Lezhë. Kështu na thon korespondenti jon. Ishte diçka cool, thot, kur shijoje perëndimin e diellit në plazh, pse perëndo diellin në Lezhë fation? Okej. Okay. Zbesoj të jetë në një qutit. Djeli në shëngjin. Po pra, si, se dija unë. Se në lushin e thonë që djeli përëndon në divjakt. Në tërbuf. Në tërbuf? Êshtë djel tërbufjaj. A, djeli lin në tërbuf. Êshtë djel tërbufjaj. Lin tërbuf? Êshtë djel tërbufi. Dhe përëndon divjakt. Divjakt. Zbesoj të jetë në një qutit e madhe, po në toja thotë në të darkës super dhe kam vizituar Kalan e Lezhës. Rudi e i papar. Ne ka quar dhe një fotë. Faleminderit. Iza, përshëndetje me, thotë, unë kam qenë në Durrës, deti Adriatik, mbetet gjithmonë perfekt ambientin në rërë, por dhe në ujë, tepër perfekt, çmimet të mirë të përballueshme, thotë, unë nuk naqa shumë. Pas ka hap hotel dreqja ti. Klausi, thotë, përshëndetje me, thotë, unë kam qenë në Shëngjin, thotë, plazhi ishte i papar dhe i pasër. Unë kam qenë në Borsh. Po. Kam dhe qenë Tiran. Okay. Po si, kam qenë. Gjitha ni. Kam qenë. Çmimet ishin pak të larta, por gjithsesi ja vlen të shkosh çdo vit, thotë. Në Shëngjin, Shëngjin. Çmimet larta. Po. Majer Mucolli thotë kudo që shkoj me pushime, Interit me vete, thotë dhe foto është një peshir i Interit, forca e Inter Amala. Okej. Okay. Amala, Smala. Tani Lum, Tani Lumshi thotë kam qenë në Bathore. Sofia Megi, përshëndetje për temën, kalova pushime të qeta, thot, vetëm ka që jeni shkëmbi, thot, përshëndetje, mend, unë kam qenë në pishina, ndodhia ime, është që njoha një vajzë me emrin tim njësoj. Oh. Esi, thot, isha në malin e Tomrit. Tomorit. Tomorit, pra, dhe ja kalova shumë bukur. Rel Hoda, përshëndetje, mend, kam qenë të gjithë, lale zit, ishte shumë bukur, ndodhia ime më çuditshme ishte se kam pirë ujë shumë. Jeni të papa, ujë deti. Inva Alimani thot pushimet i kalova në Kapri të Italis. Na ka çu dhe foto. Sa bukur, ndodhia e çuditshme saj asgjë? Si. Kaq pra ishte në Kapri. A ishte ndodhia Kapri. Po, pse ç'a? Po, po, okay. Nikola Loren në Kavaj thot super. Ladi Mashlla apo femër? Nikola. Është foto është një çift, është edhe i burrë dhe i grua. Nikola mund të jetë emër femre dhe emër mashkull. Pas çifti. Mos është Nikola? Nikolian. Ka qenë Nikol dhe vendosura? Niko, nuk e di. Nik Ola, mos Nik, është Niku dhe Ola? Nik Ola. Mund të jetë ajo. Mund të jetë ajo. Në Kavaj. Në Kavaj. La Divina thot përshëndetje Met, un kam qenë me pushime në Sarand dhe kalova një kohë shumë nice. Shkuam çifta në Kavaj. Nusja u kthie ditën e dytën që ndrova. U theva pas javë vetë.
e zbuloj një bilardo atë. Si i do Alerodis. Bëjta bowling. Në brek të rzenit, thot, si i do Alerodis. Në brek të rzenit? Në brek të rzenit. Në breki? Në breg. Po hëmër përkësit smarë. Në brek të rzenit, të rzenit. Pa, bra. A pra në brek? Në brek? Mu në brek të rzenit. Të rzenit. Kupton? Dani i kërkasis Danielo, në kavaj. Brek lumit, no? Po pra, në brek lumit. Për la është në rzen, nuk e di. Pse që ka? A nuk është që lumi i ftot, i rëmbyshëm që? Shjorë, le që s'ka lumë farë. A përdo, është ta lumi. Okay. Marin këshu gura. Në brek, pa. Dani i kërkasias Daniela. Mos, në kavaj. Edhe Dan. Plajë, thot, galat, muzik, televizor, muhabet, just perfect. Muhabet. Johnny what, Hadri. What happens in kavaj, stays in Albania? Bad girls goes in heaven. Bad boys. Johnny Adri thot në Durrës dhe i ka vënë aq filtr fotos sa nuk duket Durrësi, po duket si Otranto. Saimir Bushi thot hata fare dhe ka nxjerrë dhe foto kështu duke u hedh. Nuj, gjithatë do gjeni fotot në mat.al. Ju falenderojmë për komentet tuaja. Ne do të dëgjojmë një këngë, do vimë me super të ftuarin ton tani. Any show. Po ti s'pres vet. Po unë di vetëm as lajdo. A slajdo! Po çfarë do të na aplodio liçëm? Azu jetën edhe një Eni show. Eni show. E parlemëruam që në fillim e kemi kështu me parlemërime, nxjerrim shkresa, pa pa pa, i ftuar të ne, mirë se erdhe, sa ka ardhur. Shikosi është shef. Çka ke morë? Është për gjumësh tani, është mbazitë, është ora 7:30. E di, po gjeta çik drek, ë? Po jam pushim, me pushim drek. Edhe e ironike fare, ti jesh 2 muaj të bën pushime dhe të vish ti bësh. Bësh pushimin tjerë, on do harxoj ato lekë. Shoqëve juve keni punu gjatë vetë, nuk kam qenë vetëm apo jo. Ah. Duket. Shiko. Ishte kërkesë. Kjo që bëjmë ne domethënë nuk është punë, është qef. Kupton? Po, shiko, gjithë atë që të pëlqen të bësh në jetë, s'do punosh asnjëherë. Ah, thashë let it kill you. Jo, jo. Jo, si dim to. Po ne faktikisht nuk kemi zgjedhur të bëjmë atë që që na pëlqen se do ishim për futbollist. Po. S'na eci, se u vram, nëse ti çka ke dashur të bësh, meqense. Seriozisht po flasim? Po, po. Shumë seriozisht. Shofer, un 5 vjeç kam dashur të bëhem shofer. Jo, tani duhet ta mendoj seriozisht. E para un nuk është jam mësuar në këtë pozicion, edhe të intervistosh. Po. Po, muhabetet, domethënë un po e marr si muhabet. Këtë gjënë, se si më pëlqen, si intervjiz, rënda edhe erda, si më pëlqen juve të dy, si e bëni programin edhe... Faleminderit. Për të ullë këtu dhe për të folë me juve, isha shumë rregull. Edhe prandaj, më te për erda. Dhe faleminderit që më ftua. Faleminderit që. Kurse, për të... Për që kam dashur të bëhem unë? Qa moshe? 5 vjeç të ti? Po, kur dush ti i vogël? 7-18 vjeç. Diçka që s... Po... O, oh, sa bide vështirë. Nuk e dash të bësh gjë? Do të bësh një telefon? Po. Po, do ndihmën e publikut? Ndihmën e publikut më mirë. Okej, okay, qa me do në Ardis se mund bëj? A, publiku, a, kameramani, është po. Publiku. Shiko, sërse kishim gjenit, shumë 5.000 lekësha me i dhonë, kështu që këto bënë dhe kameramani, marrë dhe 5.000 lekësha dhe publikut. Nenë, si që ka dash të bëj, Deni? Piktor! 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 Kryeministet do më thonë, po jo. Kam qenë shumë keq në vizatim, merja vetëm 5, edhe kur hapi ekspozitat e shkolla, vetëm vizatimet e mija. Matematik vetëm 6, ta pastaj. Vjesht. Nese, atë flasim pak për një pjesë publikut, sepse ne eni këtu i kemi shumë të rinjë, janë 16, 17 vjeçar, 20, sigurisht nuk bëjmë përjashtime, mund të këtë 30 vjeçar. Eshe dhe nona ime, sështë se... Ka dhe gjyshe tona po e po, por që një pjesë e mirë nuk është se të mbajnë mend, kam përshtypjen nga Top Selecti, bëhet fjalë për vitin 2003, mos gabojmë 2004. Po. I ke qenë i vogël atëherë, 17 vjeç kur e ke nisur. Sa Mateo? Kushoj di. Po. Jo, unë nisa po. Fik 17. Po, Mateo nat mos bën reklama. Po. Jam qenë çik më i vogël faktikisht. Më i vogël 17 vjeç. Po, aty ke 26. Nëse, do na flasësh pak për atë pjesë si nisi? Po, atë, ishte një audicion që u shpalla atë nga Top Channel. Mbasi mbaroi sezoni i parë që ishin Ermali, Erman Mamaçi, Gerta Arbana. Ata donin ta rifreskonin këtë format, më thënë nga qenë selekti atëre të radio, të studio të Albanias. Edhe unë më shumë i tërhequr, dhe sot e se ditë e vazhdojnë të më pëlqenë më shumë radio.
Mendova po i këta provoj, ka qenë bile fix fare si si ver, domethënë si kjo ver mund të ketë qenë para sa i bie 11 vjetësh, diçka e tillë, jo më shumë 12. Edhe bëra këtë audicionin, si më thon sot, edhe nesër, atë sa dola nga studio dhe topit e piramida, i ka për një jug. Edhe jam kthyer mbas një muaji, se kshu kanë qenë pushimet e mia, kanë qenë nga një muaj në jug prej shumë vitesh. Edhe kur u ktheva pastaj Trim Radoja, që ka qenë atë regjisori bashkë me Bojkenin, më treguan që kanë vendosur të isha unë të selektë. U gëzova shumë, po me idenë që unë do vazhdoja te radio, nuk më pëlqente në herë televizioni. Kështu që tani që po kujtohem për të dhënë pyetjes parë përgjigje, emision Kalamajsh kanë pas bërë në radio atë. Edhe besoj se kjo ka qenë gjë. Të ka ndihmuar radio besoj për pjesën e televizionit. Ka ndihmuar, po mbas edhe për keq. Po sepse s'më ka lënë qefin tim, radio është qef, është ajo që unë më ka pëlqy me bo. Kurse televizioni, po sa ishte... Radio okay, me që i bo radio në kjo, ose me që e kemi këtu, po e nëzjeri në televizion. Radio është qef, po a mund të... Në prishi punë. A mund t'i dilet gjithë jetën me radio? Sepse radio është pa, një profesion që nuk është se paguan shumë. Pra është më të për një hobi, duhet bësh diçka për të gjeneruar të ardhurë. E vërtet, gjatë jetës time, sërse kam pas pagesa marra mëndë, Një mësuar me pak? Së është punë mësuar, kam bërë gjëra, i kam zgjedhur gjërat, i kam bërë ato që kam pas qef, kam bërë kompromise me veten time për të bërë këtë gjën që unë e bëj me qef. Mund mos marrë shumë lekë, po e bëj se më pëlqen, mund të bëj këtë gjën tjetër që së më pëlqen fare, mund marrë shumë lekë. Kështu që nuk ka qenë leku gjëja që kam bajtur të lidhur. Ka pëlqyer më shumë puna në media, radio. Puna në radio me fëmijët, ajo ka qenë. Jo, ja, ajo ka qenë shumë me emision Kalamajsh, kam qenë vet Kalama 5-6 vjeç. Për moshën time. Pastaj këto programe me muzikë që duket se jam investuar më shumë te muzika ka qenë një nga gjërat që kam dashur të bëj vogël. Ti ke... Tani, kjo pyetja e parë që nga shumë reflektuese dhe gjatë gjithë bisedës do na shoqëroj. Ti ke studiuar për aktrim në Akademinë e Ardhëve, po nuk e vazhdove si profesion. Po e vazhdova deri te pjesa që nuk po s'kisha hapësira tregu, po, iku dëshira po... jote. Në fakt unë bëra mbas shkollës një shfaqje që mori pjesë në një festival në atë kohë. Edhe mora edhe çmimin. Çfarë qesh ne? Qesh. Unë u futa shumë seriozisht. Jo, jo, ti okay, më mos e bëni deri shkop. Ti fol si duash. Po çuna këtu ndonjëherë kupton. Flasin me njëri tjetrin dhe kalojnë kështu. Ore, ju paguj 5000 lek. Ore, ju paguj nga 5000 lek. Atë 5000 lekshin se keni gjithë. 5000 lekshin se merrin në fund të emisionit. 4500 lek deri tash. Okej, edhe bëra fitova këtë çmimin e aktorit më të mirë. E fitove? Po. Po, edhe sot kësaj dite se dikush është juria. Faleminderit, kush më ka dhënë Bravo po juris. Çiko ti ike nga Top Select, ike nga Top Media dhe nëse shef tani mendon se ka një rreth vicioz shoqërie tani. Merresh aty. Të merr, ëh? Po po. Si e shpjegon ti? Po jo, se di vetëm un, ata e din të gjithë. Po është tipari i të gjithë mediave apo janë miq të vjetër? Po unë s'jam kundra që ai që të bën punën mund të bëjë dhe shoqërinë, po në bazë të punës, domethënë, e gjitha nisi prej punës, nisi prej nevojave që kërkon stafi në rastin konkret për punonjësit e tij dhe punonjësit kundrejt stafit. Po jo të nisi nga shoqëria, jo të nisi fillimisht sepse ne bëjmë shoqëri bashk, edhe ti do kapësh këtë majën të ne, këtë grupën të ne, a lejmë këtë tjetër, pa çka se jetë mund të jetë më i mirë. Okej, okay, do flasim pak më vonë për tregun, për gjithësi, për media se si funksionojnë aspektin tënd, të mësë si shikon të këndvështrimin tënd, ne gjëjmë një muzikë dhe vim prapë. Qa muzikë, a zgjedhun? Zgjodhun, pas... Okej, okay, ja ku jemi sërish me Eni Sheu një... Qesha e tani. Me një jetë duke, që bëjnë intervista. Po pra, që bëjnë intervista që i përmend të tjerëve emrin, kur ma përmend, ma nominojnë mua tani se si duket. E po si duket, kështu që ke një jetë që bën intervista dhe dikush tjetër për shembull të intereson. Ma do të duket shumë e çuditshme. Shumë e çuditshme. Un i smang gjithmonë këto lloj gjërash, megjithëse dita ishte një gjë shumë e bukur, nuk më kishin kërkuar kurrë autograf ose kështu selfie edhe në plazh. E bënim programin aty. Tjerët zhvisheshin, un flisja bëja programin, ishte një gjë shumë e bukur se
siç ndodh, siç është jeta, kështu është edhe formati. Edhe vjen një djalë i vogël dhe thotë, ti je gazetari që bën atë, edhe filloi të bënte shumë pyetje gjatë kohës që jepi një kronikë. Edhe donte një selfie. Ai kishte njeriu i parë, një shumë i vogël, kishte 5 vjeç. Edhe mua më ka ardhur një herë, tani, vjen një super femër, nga 85, jo sinqerisht. 12 vjeç. Duromur. Më fal. 13. Nga 20 ca vjeç, super femër bjonde, më thot me një letër, kështu nuk arrija të besoja syve, po shikoje. Mos që po vjen tek unë, a mund ta marr një autograf mos, e ke seriozisht, e donte për motorën e vogël. Ishte 8 vjeç që vinte turp motorës. Ashtu e kishte për mua. Sa më pëlqeu shumë kjo. Ishte bukur, po si, po e ke atë pjesën kështu ditë bësh autograf? Se unë kam si firmën në bank, po ti bën një tatë. Ajo është autografi. Kurse unë nga që s'dimë shkruaj ngjyros gishtin dhe e vej aty. Siç bëjnë plakat kur morën pensionin. Se pushtim se ashtu si e gjetë pushtim. Se plakat morën pensionin dhe ngishtin aty. Folëm për veten shumë. Nëse do na thuash pak për sa i përket pritjes së konceptit. Ju e keni bërë pyetje për mua? Po, po, shiko tani. Çka ka? Përgatitem. Si e ke dalë të mbi zotrosh në trek dhe si mendon se do vazhdosh të dalësh? Okej, po bëhemi serioz tani. Nuk e kam mendu fare, kjo pjesa e tregu është gjëja më rëndësishme në këtë biznes, po... Për dhe sa unë nuk është se... Po... Do me thënë gjërat që si që qarova dhe në fillimi, bëj për qefin tim, nuk nisën fare nga kjo pjesa e tregu, dhe pra ndaj, ndoshta, dikush mund të më shifte sot kësaj dite me eksperiencën time, me kontakte, me gjëra, mund t'isha shumë lartë, mund t'isha diçka më shumë, se çkam, po pikërisht duke mos menduar këtë pjesën që duhet të konkuroj, është konkurencë me mua, me ty, me tjetri, në tre grupe. Besoj se do bëj, do vazhdoj të njëjtën gjë dhe nuk dua unë të shkoj mbrapa tre grupe. Kjo është shumë megalomani, si thonë. Nuk mendoj se është megalomani. Mendoj se është zgjedhje. Është zgjedhje, po pa e menduar. Nuk kërkon që tregu të të vi ty mbrapa. Ajo do të ishte megalomani. Thua që unë ndjek një format dhe pres që kur tregu ta kërkoj formatin që unë kam, të aplikoj, atëre nuk është megalomani. Nëse. Si e mendon kulmin tënd? Kush mendon që do jetë kulmi jot? Apo iku i 27 vjet. Kalova. Te 27 vjeç e kishe mendoj. E kisha po atë. Që do ishe. Po jam me kot nga kjo histori. Një lloj kështu kur kam qenë kalama adoleshent, domethënë, kam pas shumë qejf këto artistët e rockut, edhe paga shumë të njëjtën për Shqipëri. Kuptohet, kam ndjekur atë lloj rrymë, atë lloj mënyrë jetese. Edhe kisha gjithmonë nga kjo Club 27 Afrik, nga kjo Qameti. Që ndonë atë më. Po ti se kishe fare për këtë më duke të vetë. Jo, kisha për kulmin e karrierës. Po, po qa dushti, e? Qa dushti, e? Po, po, mua më pëlqenë në Capricciosa. Se një, pizza. Po, po, po. E lujmë shpim për dje, për ne. E marri lashe të bërë, që janë i dreqit. E kësi e zishtë? Jo më bërë, është këtu. Kuptam. Jo, kulmi profesional, që me ndojë se mund të ishë në i prezentuës në një eventi. Jo, një, shmimi, top festi, top selecti, top gear. Tani të shkëm brava, top les. Qofim para, top les në basë. Mirë, e lema të. Ke komplekse? Ke. Je i hapur me shoqërinë? Shumë, po. Shumë i hapur. Shumë i hapur. Nuk e komplekse. Komplekse kam për... Dhe me thëmë frikë nga të panjohurit. Dhe me thëmë këtë pjesën e kam shumë. Po jo, njerë që je njohur me mua, nuk kam komplekse. Nuk jetë tipe komplekse. Jo. Sa i hapur jeme? Sa... Qa marrë dhe në kemë Olta Gijanë? Se kemi parë shumë që shoqërosh me Olta. A, po. Olta në kam marrë një intervjistë për e të parë unë. Ajo, në basë ka qënë pjesa që nga ka lidhë më shumë. Këtë Top Selecti, ajo ka konkuron të përshtoj dhe valet, 110 pare. Që atëre patëm i lojë këshu kimi edhe aty në studio, nisa kujtoj. Piti kafe pas taj në nga. Shkolla bashkë. Olë të asaj hapur është me ti. Po. Du në fytë olë të më po, dhe se ajo është ndërsjellët. Jeni shumë të hapur me njëri tjetër. Do të qua e mikesh të vërtet. Po, sigurisht po. Po, një mikesh e vërtet. Super e vërtet. Në më thëmë vetëm mikesh, nuk është se ka diqka. A mund të kemë do në mikesh? Po, mundet, mundet. Mundet të kemë. E kam të, e kam të vete. Me vërtet? Po, kësë rezisht? Dhe shtu Olta?
Na, na, na. Bëj çiku me shërbet. Okej. Mbyllet këtu emision edhe për sot. Miq, shpejt. Aq ishte. Nëse, jeta jote private na fol pak për këtë. Me kë ka qenë i lidhur për herë të parë? Eksperienca jote seksuale. Po pra, çfarë do flasim për jetën tënde private? Kam një apartament të 21-shi. Është me qira. Je me qira. Jeton me prindrit. Jeton me prindrit akoma? Po. Edhe unë mos e vendi. S'ka problem. Po e pak çfarë pëlqen në jetën? Çfarë të pëlqen? Një hobi. Në jetën private? Po tani në emision nuk është se bën hobi, kam thënë. Në jetën private. Ça ça bën kohën e lirë? Ore, a e kalum jetën private? Yes. Jo, prit, prit. Prit. Shiko, fillohet me karamel me ça hobi shke për të përfunduar kur ka qenë në raport jot seksual i fundit. Të hobit, që... Se ja të rejtë dhe me dhe njësë të... Hobi... Po, këto aktivitete, për shumë duhet... Seksuale? Këto, si dhe ishtë... Po më dhja dikush televizorit me... Televizorit, telefonin me... Po, si televizor është aji, po... Po pra, po na shef në televizor, aji në live. Do përgjigjesh? Do përgjigjesh, fol. Ja hap, s'ka problem. Po së shë numër jollë, se do a kishe të shënuar. Jo, se di numër nojtë të ti. Mere që. Po të tjetë. Maj molëton. Po qatë dushme? Nuk e të shumë. Në Karfur. Po nuk në hapë se do argjo shumë. Një gjo, fol më fol, pa problem. Jo, s'ka gjo. Jo, më seriosisht fol. Një nga puna është me 066. Nëjse. Kalojmë tek hobi që ke. Hobi, po. Aktiviteti, për qenë. Dikur më përpara që si më i ri, muzika me dalë njetë natës, me kërty... Ti ishe rockerta? Jo rockerta, man. Dhe me thënë, ato artist mund t'i përmledhësht e mënyra jetesës rock, po jo muzika rock. Te kultura? Te kultura, te... Me dalë, dhe me thënë, kjo pjesa e qefit e kam specialitet. Shku që më thënë, night life, dhe me thënë, jetë natë? Për hobbit. Jeta natës, dalje... Tani më pak, duke qënë se jam rritur pak më shumë, pak më pak tani. Që ke... Nuk e di, më shkonja, nuk e di. Ti krejmë? Atere... Dhe më shkonjë, ure. Se këshu leshte këmës i paske si leshte kokës, i paske të shregull të që. Pse të sike? Une? Unë kam leshte kokës si leshte këmës. Jo, ma bet leshi, do me thënë. Po, para se t'ikim, se ne kemi zakon që t'gjojmë një këngë, edhe tani mund t'kua që këngë e ke qef. A, oke, ku të vja këtu, e zbulova, dhe me thënë, jam shumë out muzikës re tani, po ky Calvin Harris po më pëlqenë. Me kë? Out is your love, po jo? Mund t'gjojmë ato, po para se t'largohemi... A, te këtë gjithë verës? Jo, po e kapa nga fundi verës. A, oke. Kapa, nuk e di, ati ish... Do flasim për atë, për atë pjesë do flasim. Pritë se pjesë e tretë është pjesë a që të njëzirë. Ta një parë se të gjojmë të këngën që sa po kishe qef, do më thëmë, të të flasim pak për Vodafone që nga shëqonë nga fillimit dhe në fund, pa fund oferta dhe shërbime, mjaftë e thjeshtë spotet vërdalë, gjojmë këngën, vim prapë tu. Eshtë, gjo një qëtot, kjo pjesë a unë duj që mere më pjetë e thotë është skandal. Eshte qudiqme, është shumë e vërtet, do me thënë, njën njeri që ka intervistuar gjithë jetën e ka pak sa të vështirë, po themi që ti intervistohet, por nese. Mi që po flisni për këtë pjesë, kush ka qenë intervista që ti veqon, që ka bëgë shumë, ku di gjotë, ka dalë nga kontroli, të ka vënë siklet, VIP, një person publik, do me. Që kujtoj unë. Jo, nuk kujtoj, për shumë bëgja këshu kur ma thua. Gjatë, mund të të them eksperiencën e fundit që pata, që në base edhe juve keni të marvesh, ajo u qarkulloj së dëmës në rjetët sociale dhe në portale. Shkova për të intervistuar Metën, kryetarin e kuvëndit. Ishte në Jallë duke bërë notë me Hashim Thaqin. Po të regoj prapa skenën me gjithë se është transmituar e gjitha. Me mendu Thaqin duke. Qa thashon? Hashim. E më mija. Se është Maqedoni Kosovë. Në duke të janë dhe kusho ato. Janë kushëri, janë krushim duke. Po. Edhe, i them Monës, Monikës, i them që duat i bëjt diqka zotit Meta. Okej, thot ajo, do futen të lanë, të regonë gjithë gjënë se që të ndote, pas ta në qofë se je i zotit, në qofë se ata të ndalojnë të flasin, okej. Këta futen, nuk e dike, në qënë të folia, të... Jalla. Po. Edhe ajo platforma që është ngritur mbi shkëmbë dhe që aty duhet simtishin me zbrit në det, nuk është se ka breg edhe kështu. Po. Edhe këta mbarojnë notin, gjithen lartë, tyrin aty të shkalla, edhe unë i shkoj me mikrofon. Nga dy pytje shumë kështu, ka qenë ajo periudha
koalicioni po ndahet, Rama Mesa, para një muaj diçka aty. Fare për këtë pjesë, ai program ishte argëtues, unë pyes diçka për rekordet e notit, duke paralelizuar me ish-kryeministrin Berisha, me shaka. Zakonisht unë reportet andej bëja lakuriç. Atje ka qenë një kohë shumë e vapshme me temperatura të larta. Edhe për të shmangur gjithë këtë djersën, se është më shumë tut me dalë me djersën televizor, edhe me tregu që ti po vun, se sa të shofësh njëri që si gjithë tjerët, pa çka se është ai që mban mikrofonin, është lakuriç. Edhe unë ndërmjet këtyre dyve, zgjodha këtë dytën. Edhe vetëm te zoti Meta thash po vesh një kanë atje që mos i shkoj kështu si. Megjithatë ata kishin dalë nga deti. Edhe shkova, mbarova këtë, kalova te Thaçi, pastaj nga dy tre pyetja ishte era parë që vinte në jon. Edhe po ikja, po i thoja faleminderit e kështu dhe Meta më thot, shiko thot, hiqe atë kanë atje në freskove dhe timi, po nuk po e prisnin që atë sportivitetin. Qa thumë i thash, po unë këtë po prisja, unë erda u vesha serios vetëm për t'ju respektu, juve. Edhe një teq kanë atje, edhe shkoj të bëhem gati për zbrit, edhe iki atje, zbret shkallet dhe kur zhyte, do pa banjo të në fund kafe. Po ti pse si dhe shkesh në pushtetin? Po pra po. Nuk e ke dëgjuar që politika të heq brekët. Edhe gjithë kjo e xhiruar në kamera, pastaj Perla ishte super batuta, se kemi problem transparencën, nuk është. Ti jemi transparent, ëh. Edhe kjo ishte e bukur shumë. Ishte shumë e lezetshme se ndodhi spontane, siç unë kam qejf gjërat ndodhin. Tani sa the pak për jetën private. Je i lidhur tani? Ka pyetje ai për mua? Po. Kush? Një shoqëri. Do ta them më vonë emrin e saj. Je i lidhur tani? Se ti gjithmonë dërmon për tjerët tani, pse të vjeni nat kur do mund si pyet kaq seriozisht e kam. Nuk i pyet kaq që e respektoj këtë pjesën private, unë mundoj të paktën të më thuaj jo. Ose më thuaj nuk duhet përgjigjen për këtë, nuk ka asnjë problem. Po duket si një lloj domethënë s'ka si gjë të keqe të flasësh rrjedhëm, e di çfarë jo, nuk duhet të flas për këtë. Okej. Po ka që thjesht. Jo, mirë. Tu nuk ka asnjë problem. Është një gjë që nuk ka ndonjë gjë të keqe të flasësh për jetën private. Po ndonjëherë nuk do ta ndash. Pak në publik. Do të vesh si Alfonso si njëri në shqiptar? Ja, se me zi po i fiksoj e me i. Kusë është ti? Ja, shes. Njef Alfonso si njëri në... Nuk ka njef Alfonso si njëri në asun se një, ja. Kusë është të ka shkrujt? Tmer. Kusë më ka shkrujt mu? Shkrujt Kusë më ka shkrujt mu? Mateo, pra! Tmer, si njef Alfonso si njëri në... Fanë si më i madhi Alfonso si njëri në... Prit më ti bjerë në Google. A, dhe se të më gjush. Jo më plako ti bjerë në Google, kush është? Nese, do të ndërsa ti bi në Google, kush është këtë tipi? A, ma është një nga prezentuesit të pish italian, dhe një, një Alfonso si njëri? Në fakt, në italinë si kam shumë mirë punës. Me kë ndjek? Në Amerikën, Anglinë më shumë. Kush të pëlqen nga Amerikanët si prezentues? Jimmy Fallon. Po, si e kam ndjekur, më shumë kam ndjekur në rrjetet sociale atë. Ellen DeGeneres. Atë e kam ndjekur ku kam qenë në Amerikë. Zak Galifianakis. David Letterman. O të gjithë, dhe me thënë, është mënyra atyre që është, nga të gjithë ata janë shumë të mirë, në të gjithë ato që bëjnë. Dhe me thënë, janë prezentus Amerikan 500 milion banorë, 350 janë në Amerikanët. 326 milion. Po, fix. Edhe, këto emra që përmëndëm e këpërësisht përfajtësojnë 326 milion. Prishita e nuk është... Po, exact fire. Dakord, kusht ka marrë në telefon, ose besoj që të ka ndohë, dhe me thënë, te ishë do një lajmë. Iqë atë lajmë se shmije. Dhe kjo është jetë private? Jo, kjo nuk është private, po është... para unë nuk do të doja të flisja për aktivitetin tim. Post-produksion? Në për këto të shkruarat, si të thuash. Se... Mik, për që ka ndodhë, ka ndodhë që të... Ka ndodhur, sigurisht. Je duke prek... Ka ndodhur... Rallë herë ka ndodhur... Edhe jo për ndonjë shpifje, spekulim që unë... Po për të vërtetën, do më thënë. Për një gjëdhe që si ka pëlqyër, që unë e kam kapur dhe... Ti e oqe, besoj? Jo, nuk e oqe, sigurisht. E le? Qa more? Psove gjë jo, asë gjë? Po iqë më qa do psoj? Jo më dy tri tolle. Që këti njeri ju i pas ka të djegur. Ashtë... Dy tri tolle. Nuk është qik i vogël tregu shqiptar që të prishësh marrëdhënia majtas djathas? Sepse nesër mbase mund të kushtëzoj në një mundësi pune për shumë.
Ajo është shoqe me këtë, kjo është shoqe me. E kam mësuar unë prandaj. Po po. Do të thënë kjo gjë më ka shoqëruar që nga fillimi dhe jo për arsyet mirë fillt. Pra nëse unë sot e kësaj dita mund të bëj diçka të keqe, më thonë za prap, po që siç ta thash në fillim nuk është as shpikje as shpifje, po një gjë që unë e shoh dhe ashtu është dhe është gabim. Mfal. Sa nga drejt. E nxjerr në publik dhe dikujt nuk i pëlqen sepse ka pasur reagime. Kjo, për shkak të kësaj, nëse kjo është e vërteta, un jam i hapur për penalizime. Kjo gjë më ka shoqëruar gjatë rrugës time edhe pa shkak. Që do të thotë vetëm si fytyrë s'pëlqej ai surati aty. Okej, kuptoj. Qitë çik jashtat, jo se pa zhmrom aty me këto çunat, e kupton? Aha. Do të thënë kjo është e keqe. Kush është defekti i VIP-ave shqiptar, personave publik, domethënë, se VIP. Një defekt që kanë gati të gjithë. Është pa pamë fare. Defekt që kanë persona publik këtu te ne. Po. Që kanë shumica. Diçka që është një tipar që kanë gati të gjithë. Domethënë është e vështirë ti kontaktosh, është e vështirë ti pyesësh, ti nxjerrësh informacion apo vin vetë paguajnë ma nxjerr këtë informacionin. Jo. Jo, faktën unë shkruaj për gjëra që përveç se mund të pingëllonin të këqija atyre personave, mund të pingëllonin, domethënë për gjëra që nuk do donin ata të publikoheshin. Ky është synimi im se kjo lloj gjëje më pëlqen që të ketë zhurmë, të ketë diçka tjetër përveç asaj lëpirjes që bëjnë shumë 90% të portaleve, të medjave, sa bukur ka kref Bishtukun, të është atë fjallin, sa i ka vënë vetlat, sa këshu, dhe më thënë, kjo është pjesë e ime, kjo është me... Të cila është pjesë ajote, të zbulosh gjëra cilat të tjerët nuk i vënë re? Jo, të bëj një analizë të këti personajji. Okej, neve kemi tani... Pra opinion. Po, sigur se da të thash, nuk është se... Opinion, po, nuk është se shkruaj me emrin tim. Shumë bëm një artikull, një shkrim, nuk është shkruaj me emrin tim, jo se kam frikë. Kjo është mënyra që aplikohet aty ku unë punoj. Okej. Edhe... Në qofë se unë flasë për një personajj, unë thash kam eksperiencë bagazh muzikor, kryesisht merë me personajjet muzikës. Kam ndjekur kurse gjatë... Formimi im është gati afër profesional përsa e takon duke u lidhur me gazetarinë. Dhe kjo është gjëja që atyre nuk i pëlqen. Duke qenë se unë i prek drejt për drejt për diçka profesionale, për diçka që publiku ndoshta i verbuar nga fama, i verbuar nga ato shkëlqimi, xixat e make-upit, e kështu nuk i vëre, ose nga playbacku që xhirohet në studio, nga muzika. Ti që e bën këtë gjë, do të pëlqente ta bënin për shembull? Ma bënin mua. Sigurisht. Sigurisht që je i hapur për kritik. Unë i di vetë gjërat, patjetër që edhe këto që unë shkruaj i din ato personazhe që kritikoj. Kështu që thjesht i bën. Nuk është gjë e bukur në fakt. Tani që e mendoj, nuk është gjë e bukur të ta thonë publik që ti nuk di të shkruash një këngë për shembull, mfal. Ti e këngëtare me karrierë 10 vjeçare. Nuk di të shkruash një këngë, po vetëm di të kërcesh edhe të këndosh me playback. Nuk është gjë e bukur. Domethënë ti ke 10 vjet që merresh me muzikë, i ke thënë ç'është kjo gjithë kjo? I ke thënë stop gjërave të tjera, edhe kur vjen puna, nuk e marr një kurs privat për kitare, nuk e marr një kurs privat. Po të dënon zoti më duket, vazhdo fol se. Po për fund do nxjerrësh zorët. Fund do. Nuk e marr një kurs privat për kanto. Po nisa nuk është. Nuk e investuar te vetja jote. E kuptoj. E kupton, domethënë kjo është gjëja që un mund të them për X këngëtare që paguhet është nga më të paguara. Ka shumë fansa këtu. Po mirë, publiku nuk e di këtë. E di publiku këtë dhe e paguan ose shet ajo se do të shofi atë duke kërcy. Publiku mashtrohet prap, mashtrohet nga këto xixat, mashtrohet nga extensions. Po mbase publiku e vlerëson vetëm për atë që do ta vlerësoj, pra nuk i intereson pjesa tjetër. Është publik budalla, sepse nuk mundet, një këngëtare nuk është belly dancer, nuk është, më thënë, një këngëtare është zëri primar, është... Por edhe melodia edhe kënga që bën edhe i gjithë produkti. Pas atë se bën vet pra. Të po them unë. Do të them unë e kritikoj një këngëtare që s'bën asgjë përveç se hap gojën aty në studio. Okej. Aha. Okej. Po ku jo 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 okej, okay, ti s'ka problem, ne donim këngë vështrimin tënd. Po. Se kush pëlqen, domethënë, kush pëlqen përveç pjesës që janë falso, mund të na thosh një emër? Veçon. Që veçon, që janë nga kjo ver mund të çoj
pata anuncin ti ndiqja në për këto foli Havana. Mos më thua Elvana gjatë aty. Elvana. Jo, e di pse. Sepse Elvana, unë se kisha parë kur shfaqen e saj. Elvana kishte 4 instrumentist nga më të mirët, paktën për ato kushte që ofron Shqipëria. Çfarë instrumentesh kishte ajo Love Me Love? Aktore shumë e mirë. Po kamaru, kamaru për regji. Nuk e di, atje dëgjova unë për herë të parë, kjo mbrëmja, kupton? Mua më pëlqen Elvana si u soll atë natë me publikun, se çfarë shfaqje dhuroi. Përveç patetizmave të kuqezisë të tij, po ato është pjesa komerciale që merr lekët e natës. Se i dashur rregullon, ëh? Ema se bisha ka. Tash edhe te fesha kasha ka po e veti tani. Po më sigurisht, tani një hit komercial ajo do shesë si gjë, nuk kanë kuptohet. Pikërisht. Të pëlqeu Elvana. Më pëlqeu për atmosferën që bëri, përveç se un jam shok në akademi me Elvanën dhe e njoh këtë pjesën e aktrimit, njoh jashtë skene Elvanën, edhe aty mu bëm bashkë gjitha këto, ndoshta është gjë momentale që e ndjen aty edhe... Okej, okay, një artiste që të pëlqen, një tjetër emër, do na vetë. Që më pëlqen? Po. Po era i strefi, po më pëlqen shumë. Po më pëlqen... Ta ja vërstyen, dhe edhe ty. Jo, edhe mua më pëlqen. Jo, me gjithë dhe na pëlqen era është. Po, me gjithë se era... Nuk mos thash mos hynte te kategoria e femrave që kanë shumë xixa. Dhe ja këndojnë playback. Shiko, unë thash nuk merrem fare me atë pjesën. Domethënë nuk kam se e gjykoj erën që vë xixa apo nuk vë xixa. Okej, domethënë mua më pëlqen në total. Në total pëlqen si produkt. Po, okej. Pra të pëlqen produkti final që jep. Pëlqen, po gjithë kjo gjë, domethënë si megjithëse në Prishtinë s'po e duan, po ajo siç nisi, ndoshta edhe prandaj më shfiksuar, ka qenë një gotë shumë e thjeshtë nga ato lokalet e dorës 10 Prishtinës, ajo jeta bazike. Me ato rastat, me këshu, pa çka se u përpunua të kapti, leshe, që e kanë ato. Edhe, prapo, nuk du ta besoj, do me zhenë që ajo do të transformohet si këto të tjera. Okay. Prandaj edhe kam një loj shpresë. Pra ka një stile, po, ka një, ka një originalitet. Po, okay. Emisioni që bërë si vjetë në verë, për te i faktit të thash edhe jashtë kamerave që më pëlqeu jashtëzakonisht shumë, të përgëzoj dhe të komplimentoj, të sjellim dhe ujë. Sjellim ujë. Të komplimentoj për ta, ke ndonjë plan për ndonjë projekt tjetër gjatë dimrit tani? Ke diçka ndër mend? Ke diçka cilën? Jo, në fakt unë punoj në ABC, aty gazetar, si ajo është televizion me lajme, duhet mbushur me ushqimin e përditshëm. Edhe për para edicionit verorë, unë doja lajme në ABC. Nuk e di... Jo, po të pamdhe të kënga magjike që bërë një reportaj, që shumë rrë, nuk është të... Jo, po, po aty do më thënë, nuk do bësh diçka ekstra? Jo, më pëlqen shumë atmosfera aty në ABC. Të pak të unë sërse kam lidhje me gazetarin s'kisha si të kërë, se tani është budalik të atush që pas një viti investimi... Qëka? Asgjë, po i flas kamerës. Okay. Një vit investim full time në ambient gazetarie me gazetarët më profesionistë, me drejtuesit më të mirë të medias, të gazetarisë. Edhe dru si kjo ti jesh, do mbushesh pak apo jo. Kështu që të ka arritur profesionalisht. Po, më pëlqen shumë edhe shfrytëzoj rastin për të falendëruar gjithë ata që janë marrë në pjesën shkollore të pjesa e gazetarisë për mua që unë i dija ndryshe, dhe me thënë, eksperienca në media kishtë të bërt vetën, po gazetaria është tjetër gjegon të jetë. Oke, në kulli. Nuk e di, a ke diçka tjetër për të shtuar? Diçka që do doje ti të preki dhe nuk të pyetëm ne, realisht nuk e dinim ku do doje të kusëshë. Jo, unë besoj se jam shumë i, dhe me thënë, i realizuar, gjithë gjërat i u prekën, i realizuar në si figurë, besoj. Base e prekëm dhe gjëra që s'do të pëlqenin të prekeshin. Jedem të tani, unë të bëj komplimenta. Të falenderoj një zagonisht shumë që ishe këtu. Shumë suksese. Kjo duket kërë bënd me kështu... Se bënd me qef këtë gjë. Për Zotin. Ashtu thua? Jo më për Zotin. Ti si mu me qef për bëja. Për Zotin. Unë? E po... Të betohem. Jam qik me i rritur. Êshtë me jaftë ky. Jo, s'ka lidhja të lidhe. Okej, shumë falem derit që ishe këtu dhe urojmë që të ritakohemi dhe pranojmë intervjisën e radhës që sot nga bështit. Po, se e zi. Urojmë të rishiemi verës tjetër.
pse jo në nuk do jesh andej? Po do të shihemi gjatë vitit, po të jemi në aha. Do jesh andej? Vitin tjetër, ashtu mendon, a? Po tashim mos e di. Mirë shkoj si vjet. Mirë. Dikesh. Okej. Any show, ne do të vazhdojmë me muzikë dhe do rikthehemi pas pak. Oj. Ç'a ndodhim ato turistët franco-italian, ç'a ishin ato? A? Ç'a kam? Doam të kap val për telefonin. Ja sure Rudi. Ja sure Matteo. Ora ç'u bëm? Po bëjmë namin këtu në shqiptare, me namin avula. Po peskojmë dhe kanë ngelur grekët pa fjalë, se ne shqiptarët kemi traditë peskimi. Ne 90 zbuluam. Ne 92 filluam bërë të parë peskimin. 20. Çfarë ke muhabetin Matteo? Çfarë do thuash? Çfarë të shqetëson? Jo thjesht në Sarandë, më thon se kisha merë këtë çift. Atë çiftin francez. Po, francez. U rregulluan gjërat gjithë. U pajtuam. U pajtuam për një kafe te Baçi. Te Baçi. Se ti di këto vende të Sarandë. Te Baçi quan nat romantike në lëkurë s'lart. Zbritën nga lëkurë si pi nga një koktejl te Jericho. Te Jericho? I, pastaj shmendurira te Santa 40. Që bën ti, mot, ka ikë mëndja. Po mirë, ka lunë mirë, e? Edhe në qik i shtipi makina kur u këtjenë, se... Ishin bërë tapë. Ishin bërë tapë, e? Po mirë. E majtë në atje kishin rezervuar dhoma lartë, dhoma me qira. Ah. S'morën kështu ata, s'morën në hotel, pëse budalën janë ata. Mi ishin dhoma, të kishin kondicioner... Të gjitha, mo. Sa lek? Po të 20 euro në ata. 20 euro, i bën pazar apo jo? Po e kishte të 24, 25 aji. Po? 22, than ata, 20, 20, 38, e lan, 20, si përmë. 20, se mbaroj, ato ditë do këtheshin. Po jo, më ishte me pame nga deti 200 metra. 200 metra, e. Kuptoj, mirë. Ishte mirë, mirë, kishin restorant, afer, kishin... Qa, angre në stapo? Mini market, mra, me gjera, po ku ka o stapo dhe dhe midja, diq midja, në mes të butrindit, se lan, si hapën djerë. Po, po këshu kishin qadrë nga hoteli, nga dhomat që i kishin. Si qadrë? Pse s'kishe plash privat kjo që kishte dhomat? Tëndë. Po, tëndë. Për tëndë e ke fjallin. Po, tëndë ati ka marrë Baçi gjitha, ka... I ka rezervuar. Ka zaptuar gjithë plashin, jena ta legenat e pilurit, nga ka nara ta. Te pelensat, piluriotët, kanë zënë gjithë plashin. Ne jemi Sarandiot vjetëre, ne kemi nga 20 vjetë. 20 vjetë, e? E. Po gjitha ka qenë Saranda, më ne jemi qitet antikat. Pse, ku nga jemi originti? Unë? Me origin thellë farë, dhe me t'largët. Origin nga majmuni, o vla, po... Jo, jo, para majmunit. Se majmun gjyshin kemi qiti. Kemi qenë pesh në detë, të gjuar, e. Unë duhet të kemi qenë këtë. Po stërgjyshi? Po stërgjyshi? Po stërgjyshi, stërgjyshi. Stërgjyshi. Se them dhe do taj vrarë. Stërgjyshi pas e ka qenë oktapua. Oktapua? Oke, mirë, rëndësi ka që u pajtuan këto. U pajtuan këto, e morën vesh gjithë. Po ata, qka në ata, le kanë, gjitha i kanë, gjitha në i teke barë, ne, ashash. Ja zhytët në i qike shmime ta? Për zhytur zhysi me, o da. A ba le këtë fuj po? Jore. Pse si a futët i qike? Për janë italion, për ka rogat lartë, ma. Kush ka roga ishte në Napoli, a i vra, a i a bëri 3 orë pazarët. A që më din, a dziu jetën. Le që kurikum kështë e thjerë gjitha. Thjerë dolape, thjerë kanape, thjerë krevate. Po s'ka faj u pajtune, kishin 3 ditë që s'fliqin. Dëshin i ditë që dorishin që u takun ato njëse i gjithë. Unë kam 2 vjetë me nusën, po s'ti e në gjaj. Do thynin në ndërtes pa leju, po... Tani ishim këtu me shqetsimet e një banorit Sarandës. Shqetsime ke tio, unë jam mirë. Ti e mirë, faktikisht punot 2 muaj për 3 vjetë. 3 muaj gango, 9 muaj lango. Lango, i kem që muzikë të mirë edhe vim prapë. Ta me qikë si ato t'lajme, me qunë që regullon e to ljatra. E ke prasë? E di që kemi ledra duke s'kur për që. Se guptojmë pëse përdojmë të qitë ledrë shdo ditë. Aps! Unë t'alem dhe bosh. Jo më njëse. Njëse që tregojmë që jemi të përgatit. Shkojnë që skaletën, kape që... Po lene më drejsh të skaletën, lene. Iqe atë skaletën se e bën me zoom. Një sekundo se mendoj njerës... Po e bën me zoom! Në shovin që ashkrujt. Nuk është e njita, sa për të pas ide. Atë kalova ke kamera, po kam qef se këtu, kur je live ndodhën këto gjëra, tani... Tiki qik dritat. Jemi këtu me Vodafone. Ishim nga fillimit dherën fund, ishim me tëftuarin tonë, po Vodafone jemi të gjithë, sepse është rjetimi madhë në Europë, rjetimi madhë në botë, me super 4G të shpet, pa fund oferta dhe shërbime, dhe rjetët tona sociale që i pat kaloni atje. Dini gjithë me t'pikallot dhe për foto që komentuat
Ma bën Fationin, fal Fation se kam arru gjithë to kohë edhe me Fation on i bundo, e super kameraman, i kishte datat e zëna deri tani, po tani ka datat e lira. Gjojmë Lul Bashën.